Më 26 nëntor 2019, qyteti Durrësi u godit nga një tërmet i fort, i cili shënoi 51 viktima dhe la të pastre mijëra familje. Tre muaj nga kjo ngjarje e rëndë, qytetarët vijojnë të ende në përdyrët e institucioneve në kërkim të bonusit të qiras apo për të përfituar nga programet e rindërtimit. Të lodhur nga pritja, banorët kanë filluar të riparojnë vetë ndërtesat e tyre në mënyrë të veçantë në zonën e plazhit. Ndërsa nuk mungojnë edhe rastet kur familjarët marrin vlerësues privat pasi nuk janë të bindur nga akt konstatimi bërë nga grupet e punës në teren. Bashkia e Durrësit është më e prekura me 303.8 milion euro dëme. Ndërkohë, në mbledhjen e radhës së Këshillit Bashkiak që pritet të zhvillohet pas ditën e sejmës, do të miratohet edhe një listë me emrat e mbi 1500 qytetarëve që kanë aplikuar për të përfituar bonusin e qiras.